من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمد الله tok I bajmë, hamd Allahut në qiell I bajmë. Falënderimet edhe tërë lavdit me të drejtë I takojnë Allahut, atij qoftë shumë falë, kush është shumë selame, shumë salavate, qofshin për Muhammedin alayhi salatu wassalam. Për familjen e tij, për shokët e tij, për mbar umetin e tij deri në ditën e madhe të lahtarisë. Vllazën, me lejonin nga thellësia e zemrës t'ju përshëndes me assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. E lusë Allahun e bekum edhe të madhnum, po gjithsesi edhe është I lavdërum emri I tij në tokën e qiell, që këtë ditë e cila është gjumaja e tretë e muajit shenjtë Ramazan, Allahut na pranoj. Amin. Na pranoj Allahu agjerimin ton. Na pranoj Allahu Ramazanin ton. Na pranoj Allahu përpjekjet dhe ibadetet tona. Jemi në ditën e 18. Sonte falet taravia e 19. Dal nga dal jemi duke hyrë në pjesën e fundit të muajit shenjtë, një muaj për të cilin më ia dhon Zoti mundësinë banorëve të Varrezave kishin me na u bashkangjit në Ramazan. Ky Ramazan I ka dhe disa data specifike, cilat këto data deri në kiamet duhet mu respektu. Që në data historike, që është ndërtu fitoria dhe triumfi I muslimanëve në krye me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Dje ka qenë dita e 17, që njihet në kalendarin islam si një prej fitoreve më të veçanta të Muhammedit a.s. në luftën e Bedrit. Sot 1440 vjet fiks I bjen se Ramazani është obligu 2 vjet masi pejgamberi a.s. ka dol prej Mekë në Medinë. Vitin e parë jo, vitin e dytë. Sot 1440 vjet runa zot, apet po tham. Mos me pas fitu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Na sot s'kishëm gjinu këtu, pas 1440 vite. Ishëm kon tuto kompleto, as shqiptar s'ishëm kon. Lemo musliman. Pse? Nga thellësia e zemrës pejgamberi ju është lutë Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ama nëse mirët 23 vjet pejgamberi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, nëse mirët 23 vjet pejgamberi, me të vetë dikush cilën do e ka bo me loçk pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai ka bo shumë. Na nuk e dina, nuk u xojna me thonë veç një. Po cilën prej qasoj doje që ju ka përkushtu mas shumëti, më e veçanta, më specifike, është para se me fillu lufta Bedrit. Pse? Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, o Allah, Ebu Bekri ka nejtë mrapa, tha se I që I ke dur për bjetë edhe u dredh këtu kajtë, derisa lët e ti ja kanë lagë mjekrën ati, alayhi salatu wassalam. Lët e ti ja kanë lagë gjoksen ati. Lët e ti kanë pikën në tokë. Resulullahit alayhi salatu wassalam ka thonë, o Allah, sot me hup na nuk përmenet emni ytë në tokë. Që çfarë doja ka bo? O Allah, ka thonë, nëse na hupëm sot, nuk ka kush që të bjen shahadet ty. Domthon e ka lut Allahun nga thellësia e zemrës, sa që sahabët një tut kanë thonë do me rot fikt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ama a ke po sikur una zot
Pak është me thonë, me dek djali, runa zët është rënë. E tash ti kur të merr lojmin e por, çdo bab, çdo non mërzitet. Edhe është në gjendje nashta me tepru të mërzit. Mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë punë e ka trajtu diçka halo ma rën se sa me të hup evladi. Se ati kanë hup ma herët evlad. A e ka provu. Edhe asnjë njeri në fytyrë tokë nuk mundet me thonë se pejgamberin alayhi salatu sallam nuk e ka provu me diçka e më provoj mu. Vëlla mu më provoj pejgamberin ju. Ja. Pejgamberin alayhi salatu sallam e ka provu që kejt botën në non që e ka provu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, apo kupton pak është njerëzimin se ka provu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Edhe thujnë sahabët i kanë thonë Ebu Bekrit. I kanë thonë, mullin e bre se do mirot fikt pejgamberit a.s. Shumë bre të lutë. Ama diçka e ka nëzirë maksimumin që mundet me nëzirë para perenis, para të madhënis, Allahot ati këf shumë falë. Të u lutë, amonit këft o zëtë, pështu e një mëna, e qlirana, se rrethin pejgamberit a.s. me këshim pasit. Ja, 1000 vetë, me 300 vetë i bjen si një njeri me 3 vetë. 1000 vetë me 300 vetë i bjen si një njeri me 3 vetë. Pasha Allahin 300 lëdhët mi bohi gjëm 1 milionit fërt këgja pun kohaj. Plus, që është më halo ma interesant, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka pos armatimin që kanë pos kundërshtarët e tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka pos gjendjen e gatishmërisë që kanë pos ata. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i ka pos logjistikën që kanë pos ata. Tani halo ma interesant, ata ju ndol me luftu me pejgamberin alaihi salatu wasalam, e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk u dol me luftu. Do më thonë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u dol veç me ju kallëzu atyne që leqin ja keni përzon për vatonit tënë, e jeni të bota shtrekti me pasunin tënë, plus jeni të na provoku të kalu ka vatoni ju një ritash. Ja kja nuk durët, edhe nuk na latë në shpitun, edhe na parzun të pej vatonit tënë, edhe po bëni trekti tash me pasunin e me mollin tënë, plus edhe pi bëni ka orat e tëna, a mo kjo është e tepërt? Ja mo kjo në but nuk o kështu. Edhe u dalë veç me ju kalëzu, ka dalë se ju keni pun me neve. Nuk u dalë pejgamberi alayhi salam me luftu. Edhe për këtë arsye, Allahu Gjelle Gjelaluhu, kjo është rahmet. Nuk ka dosht me ngarku robën e vetë, se ka qenë ngarku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Përveç kësaj anës, do më thonë, institucionale, si ka qenë udhëhec i shtetit, ka qenë pris, ka qenë pejgamber, ka qenë udhëheqës, ka qenë komandant të ushtrisë, pejgamberi alayhi salam, kur ka dalë, ka posë edhe probleme familjare. Se qiken e ka posë në sahat deks, alayhi salatu salam. Gruaja e Hazreti Osmanit, ka qenë edhe Hazreti Osmani me letë kur u do pe pejgamberit alayhi salam, se s'ka mujtë mu do, po ka thonë qika jam, e cila është gruaja jote, ja unë du të me nejtë me ty këtu, me këshu qa po pohon me shnetën e saj, sa e gjendje te për të ranë, ja ka thonë, ty du të me nejtë, atër ty takon me nejtë me grunë tome, sa e gjendje shumë të ranë. E ta është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, llogaritë çfarë ngarkese emocionale ka pas. Munov të msheli syt, edhe llogaritë e ti, çfarë ngarkese alayhi salatu wasalam ka pas. Edhe po del faqe bardh. Po del shumë i nërum. Edhe kur po ballafaqohet, po ju lutet Zotit ati kuf shumë falë. Për këtë arsye, vllazën të dashur, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam aq ka qenë shpirtnisht i bindun që Allahu nuk e len mu korit, edhe kome ngradu, e kome dal faqe bardh, edhe fitimtar, sa që kur e ka lut Allahun aq shumë, e ka qenë gjendje edhe për tokë me ra. Sahabët janë bërë shumë merak për gjendjen e tij emocionale, për gjendjen e tij shpirtërore, por pejgamberi alayhi salatu wasalam nuk u dorëzu. Edhe e ka ditë
Sepse ata cilët e kanë pas pasunin e tyre që në kthy prej Shamit, ata vllazni kanë rrotë të rrugë. Edhe Abu Sufjani thot, unë i kom shkruaj letër e Abu Xehlit. Edhe i kom thonë ktheu se s'ke nevojë me luftu. Se pasunia u siguru na e kemi tërhiq në vendbanimin ton. Molli u siguru, karvani ka përfundu në durë të sigurta, është këthy në atë dhe, këtheno. Por, kur i qarrohen sytë zullumqaret, edhe pa besimtaret, që është lidhet është Abu Xehli me Firaunin, ati në kuën e Musës, e ka po detin, që u do, që është mrekulli, edhe Musa a.s. po del, ata tjetë ka mos zbën, ja ka thonë, që me ndjematësia, qërë arroganca, edhe këti, i ka thonë, këtheu, s'ka nevojë me luftu. U kry. Ata janë vllazërit tënë, qërë Abu Sufjani, ata janë vllazërit tënë, se realisht këta vllazë pi gjakut ju në konë. Ata janë vllazërit tënë, nuk kena nevojë na me luftu me ta. Këtheu ka thonë. Mirë po, arroganca e tij ja ka thonë, kena me vërtetu sot. Ja Allahu o me ne, ka thonë Abu Xehli, ja Allahu o me ta. E qysh me konë Allahu me ty, o i paftyr me i thonë ati të tekot atje. O i ligë, o i pështër, o i pabes, o a ki menti, o Abu Xehli, a ki mërë men, qysh mërë Allahu me konë me ty, ku ti në të dit i ban shoq ati. Në të dit, pja lufton pejgamberin ati. Edhe në tjetën ko po thu, është Allahu me mu, qysh mërë me konë Allahu me ty, e atë në pse po folëm, ja të këftë Allahi me ty, e mos këftë Allahi me ne, atë nda së kom kërka heq, atër pse na dallohmi me zvete? Ja, ka dole, ja kjo nuk ka mundësi, që është Allahi me ko me ty, ku ty pja lufton pejgamberin e Allahut. Atë nuk ka logjike kja. Sikur ka thonë Iblisi, ka thonë unë e jem më i mirë se Ademi. E pse më i mirë ti se Ademi? Ka thonë, se mu më ke kriju prej zjarri, e Ademi prej dheu. E më realisht me veta shkencën, a është ma mirë dheu a zjarri? Dheu është ma i mirë. Se gjithë shka u pi dheu. E zjarri, kol, shymet, hi, qka ko pi hinit, sens ko. E din edhe aj, për që ta Allahu Gjelle Gjelaluhu nuk ja ka leju Gjelle Gjelaluhu, as me debatu me Iblisin. Vesh ka kalzu që ka thonë aj. Adem e merë të i lezën, se në është në surën el-Bekare, është në surën el-Kehf, është në disa surë tjera, edhe e merë të e shqeqen kërkun nuk ka kundër përgjigje. Adem nuk ka hinë debat Allahu. Për këtë arsye thujnë djetartë, nuk bën me bon debat me njerin me ndje madhë. Mjafton me i kalzu, nuk i nevoj ka herës kundër argument me i pështu, nuk i nevoj. Absolutisht. Pse nuk ka nevoj? Për shkak se aj është në gjendje, do më thonë veç me të morë ku, e muslimoni nuk bën polemik, muslimoni bën debat. Nuk ka nevoj për polemik. Edhe këtu, Abu Xehli e ka ditë që aj me Allahun kur shita si ko punët, se është armik i përbetum i fesë Allahut, ata e kanë ditë. A e dini pse vllazni? Ta e kanë ditë që Kurani hak, sa që transmituot me hadith dhe vërtet, notën, krejt e Mekës, jënë shku të shpia pejgamberit e kanë ngu Kur'an kur ka folë namaz note, edhe tu e ngu aq bukur ka kënu pejgamberi a.s. Kur'an, sa që ata i kanë zonë gjumi të ngu. Kur e ka dhonë fërë kësa bojt, e kanë poni një tjetrin të ngu. Ati qka, sët jena konë vish, mos dina me ordhë. A petë njëta u përserit. Ata e kanë ditë që fjole Allahut është kjo. Ata e kanë ditë. Mi po me gjitha të, prapë të dashurit e mi, do më thonë mendjemalsia, qëre njerin ku e qënë mendjemalsia. Njeri ju në vllazni, kanë thonë djetartë, kur derin kiamet, mendjemalsia njeri ju nuk e shpetën. Gjithmonë njeri ju në mendjemalsia në gjehennem e qënë. Prandaj vllazën, prandaj që është shumë rëndësi, asë një herë derin kiamet, mendjemasia njeriu nuk e shpetan. Thojnë dietarët, mendjemasia njeriu nuk ja lejon mu interesu për hak, edhe nuk mundet mu udhëzu në rrugë të Allahut. Nuk mundet mu udhëzu. Nëse dikush është pak interesum për të vërtetën, Zoti s'ja merr shpirtin pa e udhëzu
pa e udhëzu Allahu në rrugën e tij. Edhe vëllazën, kjo ka qenë një prej elementeve më dëshpruese që ai i paftyr, në këtë rast Ebu Xehli, ja ka leju vetës që me sulmu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mirë po kësaj radhe nuk i ka dal matematika hiç. Ai ka qenë i bindun se do ta vras Muhammedin alayhi salatu wasalam, ai ka qenë i bindun se do ta shkatërroj shoqënin e Muhammedit alayhi salatu wasalam, a nuk e ka ditë që plani hyjnor është më i sofistikuar se plani toksor. Plani i Allahut për ta ngrit Muhammedin alayhi salatu wasalam, edhe në atë betejë pejgamberi alayhi salam pe shokëve të vet, pe 334 burra, 314 burra që i ka pas afër vete, vet i 314 apo vet i 315, domethënë vetëm 5 vet kanë rënë shahid, kurse prej 1000 armiqve kanë rënë 70 për palës tjetër. A ki parasysh. Domethënë fitoria ka qenë e bindur, shpartallimi ka qenë domethënë i pashmangshëm për anës armikut, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me këtë fitore ja ka dhënë një vulë të përhershme se tash e tutje ne jemi forcë, edhe me izin e Allahut ne kemi mundësi, nuk kemi dalë me derdh gjak, nuk jemi interesuar me zgjidh problemet me konflikt armatosur, mirë po kur të na vije të shtëpia nuk kemi ku më shku për të saj. Prandaj nëse e bojmë tash një krahasim dhe një analogji mes strategjisë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe të popullit tonë del që është e njëjta, se na shqiptarë gjithmonë kemi zhvillu luftë të drejtë se kemi bon brenda për brenda vatanit tonë. Kërkujt na nuk i kena shku në shtëpi, me ja koll shpinë. Po i na munu zjarrin që na kanë koll të tjerët edhe na kanë shkaktu vllazni, i na munu me fik. Edhe në forma të ndryshme. Kështu edhe pejgamberi alayhi salatu wasalam i ka duru 13 vjet, i ka duru pshtym, e çkym, e nënçmum, e poshtërsum, e nënvlerësum në çdo aspekt. Edhe ka bo sabër, mirë po, masi edhe që atjes në po në aleni, 500 km largë ju kena largu, edhe e kursym vetën, mos me po qabën e bekume, edhe prapë në sulmani, edhe me pasunin tonë që na keni grabite, na keni vjedhë, prapin të po tregti, ama kështë e tepërt. Edhe Allahu dashti që krerët kryesor cilët i kanë bo zullum pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, vllazën të dashur me psu, edhe është shumë interesant, kur dënë Zoti me nënçmu armikun e tij, do të thotë Ebu Xehlin e mbysin vetëm 2 fëmijë pa i mush 16 vjet. Subhanallah. Ku shkon Ebu Xehli, kur e kanë tregu historiant dhe tregimin e tyre, kanë thonë sa interesant, dikush e kalon kerrën midis udhe. BMW dhe Audi edhe një Mercedes tash vjen. Qaj që është me BMW le të hek. Ata në vllazënit tynë mos na lov Zoti pa ta, o vllau. O midis udhë ata le të lojnë, do me thonë merhaba. O nosh bre, thuju merhaba. Edhe di çka ku menu mi a propozu qeverisë, më çet as piteme, çam çet piteme. Pse bre po ndërhyni? Ku menu, që të shok polis, ku menu, pasha Zotin, kur të vinë vllazënit tynë mërgëntar, neve me na siguru tonëve ka një bicikl, si me konë kina. E ata le të vëziti, ka të duajnë ata vllaznia jynë, ka të duajnë se meritojnë, se ajo mogjja jynë është, atë që o mogjja, mogjja jynë, edhe ka një tepit kuq, ka të ecen, jo me qitë komën ata në asfalt, e mu murzua diçka, po në tepit kuq me ecë. Pasha Allahin. A e meritojnë? Vallahi e meritojnë. Inshallah më rëzat Zoti kur mos i hupë në dynja dhe në ahiret. Prandaj vllazën është shumë normale edhe i rrugë. Kështu që unë po thamë se kur e kanë personifiku ose kur e kanë spigu që shu duk Ebu Xehli, thuhet që ka qenë aq i madh sa që ata 2
fëmijë që e kanë vra dhe kanë rëzu, është dasht përpjekje e modhe me hypë mi gjoksin e ti. A që konë kreshnik burë. Subhanallah. Subhanallah. Zoti e boft hajrë, inshallah, këto data na i kujtojmë me lavdi. Unë pe kujtoj tash një datë, masi sot është 30 prilli i vitit 2021, sot 22 vjetë mu ka vëro një komandant i ushtrisë të UÇK-s i Laz Kodra. Sot 22 vjetë është vëro komandanti i brigadës tonë, rahmet i po shpirti. Allahu lula në gjennetit në takoft, ja Rabbel Alemin. O shumë normale unë më mërzit, edhe gjdo luftetari ti, edhe gjdo ushtari ti, ekskluziv, ndonë kujtime ma të bukura për një njeri si Lazit. Laj, sot 22 vjetë. Falni që emocionu, po me drejt e kam. Unë nuk njoft njeri me i pastër shpirtnesht, edhe me i dashnën emocionalisht, se aj, Allahu në gjennet në takoft. Inshallah, vajzave të ti se djem nuk kalon, Allahu dhul gjelal prej tyre i bën një kabile e madhe në rrugt Allahut e kur Zoti mos i hupt. Kush e ka njoft i Laz Kodrën, sot 22 vjetë është vëra, Allahu në gjennet e qoftë, ja Rabbe. Unë drejt për drejt kam emocionet veçanta se e kum njoft, e kum dasht, më ka dasht, edhe shumë normale këto emocione me i pas për ta. Prandaj për ju betuna në Allahun, Azza wa Jall, kur Allahu gjakun e ty në s'ko me hup, kur në derin kiamet, Allahu Gjelle Gjelaluhu ish përbleft edhe i knasht në gjennet të Firdaus. Thuni amin me shpirt, me zemër, se vërtet ka pas burra kjo histori, e unë shumë i falenderoj Zotit, ati i kof shumë falë, që ma ka mundësu të jem pjesë aso historie, edhe pse shumë i ri, por jam shumë krenar, për që ta i kumë thonë, edhe prapo e thamë, nuk kam lakmi me jetu këtë dynja përveç me i pajtu shqiptarët. Mos me kom pajtimi, sot i thamë Zotit merë ma shpirtin, se absolutisht s'kam kur faj lakmije, kur far kajte, kur far ego për me jetu në këtë botë mallkume, me plët presione edhe me plët mërzina të natyrave ndryshme. Por shqyqër është pajtimi, e më shtin tani me lutë Zotin me thonë qëmë shnet zët, e qëmë vullnet zët për me jetu e mi pajtu popullin shqiptar. Nuk e dini jo sa problemet i ka shqiptaria. Aq problemet natyrave të ulta, mordit e vrasja, pa bigari hak, kjo se kam meritu, as liria jonë, as e kam meritu, gjaku i dëshmurëve tonë, as e kanë meritu, plesht e pleshtve tonë, cilë kanë qenë të bekum, e Allahu ata plesht në gjennetul Firdaus i qoftë, ja Rabbe. Gania po thot kësaj dhe jam, po gani po të shumë, me amën të Zotit, vllaznia në tarsin me pagu, po sto qinë kena me qitë për shkak se ju e dini që kemi adet në këtë gjamiat me e vënu. Na jemi të punu në gjamin e fshatit Broboniq, par djeve realisht e kemi qelë edhe një bunar, një hajrat, e kemi ba me izën e Allahut, edhe tepin e kemi porosit, me emën të Allahut do të fillojmë edhe një abdeshane, edhe dal nga dal, nëse në këtë bajram nuk mundu me qelë, do të qelë, inshallah në kurban bajram, inshallah Zotin animon, kush në ka një mu, e kush në ka përkrah, e kush në ka mbështet, Allahu ma'mur i bof në dynja dhe në ahiret, elhamdulillah që kemi orë deri këtu, mos prito petrit medalje dhe ju mos pritoni me në animu, sa të keni mundësi, është shpërblimi madh me përkrah dhe me mbështet,
ai që ka mundësit, ati që i flet zemra, i thjatët shpirti, e lusë Allahun edhe për një fëmijë i cili është i sprovuar me smundjen e autizmit, Allahu me e shëru, Allahu me a mundësu me fol, se prindrit, gjyshrit janë shumë në ankth, pse djali nuk po flet, e inshallah kush i ka këta fëmijë me këtë smundje, qoftë me këtë smundje, po me smundjen tjetër, sindromin Down, që është një smundje tjetër, Allahu i madh, Dhul Gjelali shëroft. Allahu ja u letësoft, Allahu ju nimoft. Mirë po dim ju thonë, si prindrëve të fëmijëve që janë me autizëm, që i bjen fëmijë të vënum, si prindrëve të fëmijëve me sindromin Down, që e kanë një gjën pak ma tjetër prej gjenit normalitetit, vëllezër të dashur, ju bëj me dije që Allahu ka dashur me ju sprovu, por keni me apo hajrin kësaj sprove sa hat dekës e natë vorrit e ditë kiametit. Dine këto, po ja u tham me përgjithësinë më të madhe. Prandaj bëni sabër, se nuk është lehtë njëri me pas fëmijën e smut. Mos provos Zot ja Rabbi. Allahu xhalla xhelalu na letësoft të gjithëve edhe na ndihmoft. Kurse ata që kanë kësaj lloj probleme, Allahu ja letësoft edhe ilaç Allahu i qoft ja Rabbel alamin. Gjithsesi lutemi edhe për vllazërit ton, edhe për motrat tona, cilat janë të prekun, qoftë për Covidit, qoftë për një smundje tjetër eventuale, Allahu i shliroft dhe i shëroft ja Rabbel alamin. Me kaq i dhojmë fund e Zoti i rujt ja Rabbel alamin.